Vai passar os outros, e aí, aí é malandro, cara! Vai passar os outros, e Kina e dosë, ma? Po, sa të kam të arsëme, dole pak të një kontrolë pak. Po ti, qa ka në dëshpërru dhe? Një pacient shumë keqë. Thuja se shkaje, diqë, pej zemës. Po, a? Po. E pak adi në emocionit edhe në mjektë, kur po kakë si raste, qa me bo. Po, qa me bo të shkoj me keqë, po, kështë? Këtu në dhëmë në një mimit është. A shkoj me këshirëmi? E, qka me këshirë, që zaje, shkaje, diqë, gati. Si tjetë, prej zemëre, unë ja shëroj zemërat. Ti ja shërën zemërat e? Hajte. Hajte. Unë dojtë. Gjez, kjo është pacientja. Po, këto kanë anë ty? Ja, kjo ka deka, kjo është tukaj. Qu, ojtë? Sa, sa ati? Në dëmë dhe, qu? O, Gjez! O, Basha Sali. Ti je Gjez. A je mirë? E, o, më shkaj gruja. Ku shkoj? Me pleri buk. Që ku shkoj? Gjez? Që shi? Pacientë? Gjez, gjishtë, ati se ke kënu ndashtë në djallit të dhe ke kolë. Po, be, po, kemi kalu shumë mirë, po, be. E, ke kolë, qa mu i me bove, për shi... Sko, qka do? Ka shku? Gjez! Kena me provu t'i shka. Ngoj tone, Gjez! Nuk ke qka provën, Gjez, kjo pacienti s'ka, shkoj. Qa s'ka, s'ka, ku Gjez? Prit pak se unë e qoj. Qoj, në qyshe qënë, ti po kjo s'mut për zemë, zemë e kanë shu këto? O, unë e jaknoj që i zemë, në këtoj. Jo, bre, Gjez, aparati s'm t'jaknoj zemë, Tash e shë. Apo t'vyn a i sen? Tash kive pa dhe vetë. Bje ma një mantil. Një lek i zban, ja. Su problem në po... Po besoj, ja s'ka shatë. Sa i shala, bre. Tash. Me lënë syte kam kërku, emrin kam ta kam këndu, a thull djeli do t'më ngrotë, edhe në këtë pranë vetë. A thot jemi do të më ngromë, edhe në këtë pranë vetë. Kënon bilbili, po këndon sot vesh për mua, me u gëzu dhe me u shërua, shpirtin tim të mjerë. Kënon bilbili, po këndo
danço, vês per mua, meu gazule, meu xerua, espírito em ti também. Oh, tia, se és ficar mais a mim? Oh, fala de deixar mais não mim, me achou-me. Pois tia, se ficar mais a dar mil limites, tu é da tisca, bre. Oh, é da tisca, se é limites, tu é como se é da tisca, ni kong. Oh. Shumë herë truta, mos më trauta, shumë herë these, nuk a boj ma, ani shkoj.